Më shumë se 1500 turist kanë zbritur sot në Durrës nga kroqera Thomson Majesty. Sa po kanë zbritur, turistët janë drejtuar qytetit të Durrësit, por edhe Krujës, Beratit dhe Tiranës. Kroqera është pjesë e flotës e kompanisë turistike britanike Thomson Cruises, e cila mes shumë itinerareve, ofron edhe disa të tilla në detin Mesdhe dhe detin Adriatik. Përgjithsisht ato janë itinerare 8 ditore, që prekin disa nga portet dhe pikat e rëndësishme turistike të rajonit. Kroqera Thomson Majesty, e cila ka nisur lundrimin e saj me 28 gusht në Korfuz, dhe po aty do ta përfundojë atë më 8 shtator. Ndërkohë gjatë kësaj periudhe ajo ka vizituar Ravenën dhe Venecien në Itali, si edhe Rijekën dhe Dubrovnikun në Kroaci. Që prej vitit të kaluar gjithnjë më tepër kompania britanike Thomson Cruises e ka përfshirë edhe Durrësin në ndalesat e paketave të pushimeve që ajo ofron, ku turistët kanë mundësinë të shohin disa nga objektet kryesore të trashëgimisë sonë kulturore dhe historike. Kroqera do të qëndrojë në Durrës gjatë gjithë ditës, e turistët, të cilët vinin nga Britania e Madhe, Irlanda, Greqia, Islanda, Kanadaja, Zelanda e Re e të tjerë, ishin drejtuar për të vizituar pikërisht disa nga dëshmit më të rëndësishme të zhvillimit të civilizimit tonë ndër shekuj. Mësohet se autoritetet portuale kishin marrë masat si për ankorimin ashtu edhe për shërbimin e lëvizjes së turistëve për në vendet që ata preferonin të vizitonin.